Kandidati koalicionit bashk fitojnë për bashkin Devol, Elvis Hajderli ka qenë në fshatin Hoqisht në kuadrë të takimeve elektorale për zgjedhjet e 14 majit. Ai ka premtuar nxitjen e turizmit kulturor dhe fetar si promotor i zhvillimit të Hoqishtit dhe mbar Devolit. Hoqishti është i njohur si djepi kulturës devollite, një fshat me tradita të hershme patriotike, adhetare, kulturore dhe shembull i bashkëtesës fetare. Hoqishti i serenatave dhe mandolinave, thjesht në Hoqisht është kënaqësi e veçantë sepse tradita e kulinarisë, mikpritjes dhe bujarisë janë ruajtur ndër breza edhe sot. Mjeshtrit e punimit të gurit i kanë lënë trashëgimi brezave disa ndërtesa historike, siç është kisha e Shënkollit, një kishë ortodokse ndërtuar në shekullin e 18 dhe shpallur monument kulture, por jo të gjithë janë në dieni të këtij fakti sepse bashkia aktuale nuk ka pasur kurrë në vëmendje promovimin e vlerave të trashëgimisë kulturore dhe fetare. Ashtu sikurse Satrivaçi shërben si vend pelegrinazhi për të gjithë krahinën tonë, ne synojmë që kjo traditë e mrekullueshme të zhvillohet edhe me kishën e Shëndëllisë, një resurs natyror dhe fetar i papërsëritshëm, përmes ndërhyrjeve që do të bëjmë në infrastrukturën rrugore, që të çon në këtë vend të shenjtë, por edhe me projekte të tjera për ta kthyer në origjinën e hershme. Në vizionin ton, turizmi kulturor dhe fetar do tjetë promotori zhvillimit të Hoqishtit dhe mbar Devolit. Ne synojmë ndërhyrje në çakullimin e rrugëve të brendshme të fshatit dhe rrugëve bujqësore, heqjen e taksës së gjelbërimit, të cilën fshatarët e paguajnë kot pa e marrë këtë shërbim, nxitjen e iniciativave që përkrahin fermerët, nxitjen e turizmit dhe organizimin e festave fetare me mbështetjen e bashkisë. Mirënjohës dhe falendërues për mbështetjen tuaj, ju siguroj se do të punojmë fort për të arritur me sukses objektivat tona për Hoqishtin, tha Hajderli gjatë takimit me banorët.